Nuk mundesh be ti ku dush me vnu kerrin, o insan, merr more vesh se s'a gjagja jote, e jona krejt bashk, qilla nuk a e jotja veç, e jona bashk, mahalla nuk a veç e jotja. Faraonave, ku janë, ku ka faraona, o faraona, mu ka more e juvja këtë kjo, oti. Kjo e krejt bashk, a kupton, ka thonë alejhi salatu ve selam, kush e zen ni tokë, padrejtësisht, shtatë tokë Allahi ka me ja rranu ditën e kiametit, s'a more kjo e jotja, kuptoje se nuk a, e jotja është veç një copë varri, qata kena me ta garantu, po. Ajo një copë varri. Përndryshe, të nderum xhemat, mos ja bini punën dikujt me ja vra shpirtin, se këtë që të shka janë të vra, na nuk jena t'i arsyetu përpara Zotit, pa e kanë pas një siklet vallahi. Vallahi e kanë pas një siklet. Dhe nuk është e rastësishme që 1 miliard njerëz kanë shku në doktor dhe kanë thanë, o, i ranum jam, shpirti mu ka ranue. Andaj, thuni fjalë të mira njerëzve, thuni një fjalë. Dhe, të nderum xhemat, mos u bëni krah i zullumqarve. Mos u bani krah i zullumqarëve kur ta shifsh dikan që tu bo zullum, o vlla mos ban be zullum. Kur ta shifsh ani dost e ki thuj o vlla, dost ka bo zullum mos ban. Heke vlla kerrin që e ke zonë udhën njerëzve. Po mysafir, heke kerrin vlla mysafir me ditë që ki pikinë e ki ha. I t'ja zonë njerëzve me dal dikush me urgjencë. Sa njerëz do të, o gjo, ambulanta be s'un hi. Ambulanta s'un hi, se ki do maqina tu pi çaj. Kjo tu pi çaj dhe pastaj çaj i njëjti atë tu pi çaj haditha tu kallzue. Dhe kjo të mit kejt. Kjo të mit kejt. Ai ku ta shifsh atë tu kallzu për fe dhe me ktheja qështu. Këtu e ka zonë njerëzit dojnë me dek pi kerrit atina. Kujdes të nderum xhemat. Allahun s'un e rrejna. Shtiru ti shka dush, na të mujna mu shtirë shka dush. A mahu si Ebu Hurejra, a mahu si Ebu Bekri, a si Omeri, a banu Ebu Hanife, çka dush banu. Veprat. Andaj të nderum xhemat, njëra prej mesazheve shumë dhimbse, shumë të rana të cilët ata të cilët e vrajnë veten cila më kanë vra pi mrena, andaj pe vraj edhe unë pi përjashtë veten. Kujdes, kujdes si sillesh me njerëz, kujdes mas pari pi familjes tane, kujdes me prindët tu, kujdes me evlatët tu, mos ja thuj një fjalë të ranë. Vallahi ja thu sot djalit një fjalë djalë, sot ja thu vajzës një fjalë të ranë. Edhe kur të plakët nuk e harron, thot më pat ranu një herë baba. Shumë pat ranu pa e pat na majt vetveti. Që ajo vetveti shka e ma, dikush s'ën e ma edhe e zgjedh konopin. E lusim Zotin e madh, që Allahu të rinjtë dhe të rejat Allahu t'i run. Allahu t'i vetëdison. Allahu t'ju jep iman, Allahu t'ju jep besim, Allahu t'ju jep forcë që të lidhen me Zotin e madh tebareke ve teala. Allahu të na run të gjithëve neve imanin ton. Allahu të na run mendjen, Allahu të na run shpirtin, Allahu të na jep forcë dhe durim për mi tejkalue sprovat e jetës dhe vështirësitë e jetës.